Arbana, të them të drejtën, i vetmi problem që kisha aty brenda ishte tani më lër mua ta bëj. Sulmet kanë qenë kur mora vesh jashtë shtëpisë ekstreme. Kur them spektakël, si një skenë e teatrit opera. Mënyra se komunikonte. Jo, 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 një sekondë, dëgjoj, dëgjoj, dëgjoj. Do t'i kthesh përgjigje, ai po pyet, ka. Dëgjoj sa i irrituar është se s'ka argument. Se i përgjigje, s'ka argument. Fare. Ja, ky është modeli. Gjëra kur kishte interes, mënyra se si shkopute nga personi, Po, si rilidhe. Dili atje në kamera dhe flisje mjes për mjes me publikun. Ne ishim bërë ty. Zotri, çfarë kam bërë ty? Seriozisht. Ty çfarë kam bërë? Ja me këtë Çfarë kam bërë ty unë që je kaq i shqetësuar ti? Po, shumë i shqetësuar. Po, ti je shumë i irrituar me mua. Çfarë kam bërë? Më thuaj. Vetëm prezenca jote aty brenda, mënyra se si sillesh. Pra madhështia e Albana, ato, dhe gjithë bukuria, gjithë bukuria që ka ai njeri, të shqetësonte. Olta, të lutem mos Gjithë qendra e vëmendjes që kishte ai njeri, të shqetësonte. Ky është njeri që ka qejf të nënshtrohet. Thuaj edhe një herë, thuaj edhe një herë. Një pyetje kam për të. Një pyetje kam për të. Më lër të flas se pëlqen vetja. Po normal. E para. Shumë. Çfarë i kam bërë në mëngjes? Më ka vesh çorapet. I kam bërë drek. I ke vesh çorapet. I kam premtuar, i kam premtuar.